antikushtetues dhe bien desh edhe me rekomandimet e Bashkimit Evropian. Të paktën ato të drejta që keni fituar gjatë këtyre viteve, ky ligj po ja mohon tërësisht. Ne si Parti Republikane do e çojmë deri në fund betejën, do e përfaqësojmë edhe me numrat tona që kemi në parlament, do bëjmë betejën parlamentare, por mendojmë që ligjin do ta kundërshtojmë dhe në gjykatën kushtetuese.